Ma herët na edhe kur ka qenë qeveria Kurti 1 edhe Kurti 2, na kemi pas bashkëpunim me kryeministri. Shpresoj se edhe tash kena me pas një bashkëpunim, se sot kemi pas një takim shumë rëndësishëm edhe kemi bisedu për shumë sendet me kryeministrin, edhe na kemi, edhe kryeministri është, e ka një gatishmërinë, edhe na kemi një gatishmërinë për formimin institucioneve edhe qeverin e Republikës së Kosovës. Na prej Vakatit jemi ata që duhet edhe që do të kërkojmë, sepse kemi marrë besimin të popullin. Ato që po bën dikush tjetër, që mas zgjedhjeve, si që dini edhe ju, ka qenë kusht për formimin e qeverisë, tash, që kemi pa edhe sot, nuk është kusht, veç është si një kërkesë. Kjo është manipulim me njerëz që jetojnë në atë pjesë. Adresa për komunën e Reçanit është koalicioni Vakat, s'mundet me qenë kusht, na kurse kemi pas si kusht, edhe ma heret kur kemi kërku, nuk ka qenë kusht, veç po më vjen mirë që ka hapësirë ta bisedojmë për komunën, ato që kom kërkuar prej kryeministrin, kemi kërkuar ta kemi Republika e Kosovës me pas një zyre në Bosnjën dhe Hercegovinën. Si që është një si në Greqi që kemi. Kemi biseduar me kryeministrin, ka qenë propozimi i koalicionin Vakatit, kryeministri e ka pranu edhe besoj se që kanë me punu edhe Bosna dhe Hercegovina me pas këtu një zyre në Kosovë, edhe Kosova me pas, do të thonë qeveria e Kosovës me pas një zyre në Sarajevo, kryeministri e ka pranu edhe besoj se kanë me bërë edhe qëtu.